me nderime më të larta fetare nga familjar, miq, qytetar, mesin e të cilëve dhe kreu i Gostivarit Nevzat Bejta, ju dha lamtumira e fundit njëri nga themeluesit e PPD-s, Partisë së Parë Shqiptare në Maqedoni, themeluesit të Shoqërisë Kulturore Artistike Besa nga Gostivari, si dhe njëri ndër gazetarët e parë të qytetit Gjulias Fejzullaj. Ai kishte lindur më vitin 1931 në fshatin Turçan i Madh. Menjëherë pas mbarimit të shkollimit ai fillon punën e tij si mësues në fshatin Vrapçisht, ndërsa në vitet 60 ai fillon punën si gazetar në Radio Gostivari në Gostivar dhe kalon gjurmë si një nga gazetarët i cili nga pushteti i atëhershëm nuk ka planuar që në lajme në gjuhën shqipe të futen toponim me slave. Profesionin e mësuesisë e la dhe u kiq në profesionin e gazetarisë, konkretisht në Radio Gostivarin e atëhershëm të viteve nga fundet e vitit 60 dhe fillimet e viteve 70. Gjulias Fejzullaj, personazh i njohur në treva tona, ai ishte një ndër të parët aktivistë që pati guximin që në një sistem totalitar, siç ishte Jugosllavia Socialiste, të formojë në vitet e 70-ta Shoqërinë Kulturore Artistike Besa në Gostivar, bashkë me disa intelektualë të asaj kohe, mesin të cilëve vëllezrit Stafaj dhe këngëtaren Anife Sejfullaj Reçani dhe shumë të tjerë. Nga vitet 70-71 ishte një ndër iniciatorët që e formoi Shoqërinë Kulturore Artistike Besa në Gostivar, bashkë me intelektual dhe aktivistë të tjerë, siç ishin Dr. Reza Kalimi, Profesor Ilmi Dervishi dhe shumë shumë të tjerë që tani nuk më kujtohen, por kontributet kanë qenë gjitha një lloj. Të gjithë janë mundu për kulturën shqiptare datin e të viteve 70. Ky aktivitet i jashtëzakonshëm i tij ishte edhe shkaku që shërbimi sekret i asaj kohe UDB të ndishte dhe të përgjonte në çdo hap. Kjo edhe vërtetohet edhe me dosjen që Fejzullaj e posedon me mbi 500 faqe. Megjithatë, ai veprimtarinë e tij kombëtare nuk e ndali dhe nuk ia trembi syrin asgjë. Shtëpia e tij do bëhet në atë kohë vend takimi i zakonshëm i nismëtarëve të viteve 90-ta për themeluar Partinë e Parë Shqiptare në Maqedoni, PPD-n. Shkëtrimin e ish shtetit Jugoslav, socialist, si që dini edhe ju, Republikat u panvarësun gjitha të Jugoslavis, po ashtu edhe Macedonia, dhe shqiptarët nuk e gjenin vetën si duhet politikisht. Prandaj, u mor një iniciativ si nga prindim, ashtu edhe nga Nevzat Halili nga Tetova, i cili me aktivist që kuptohet, ata kontribuan që të formojnë një parti shqiptare dhe u formua partia e parë shqiptare e quajtur Partia për Prosperitet Demokratik. Dhe kjo parti mund të them, me sinqerisht mund të them se zanafillën e ka te shtëpia e babës sim. Ati edhe u konstitua, pastaj u mbajt mbledhja në fshatin Çekran dhe u legalizua. Deri në moshën 64 vjeçare ka qenë aktiv në politikë dhe deri atëherë ka mbajtur postin e kryetarit të degës së PPD-s në Gostivar. Pas themelimit të partisë, ai me shumë veprimtarë tjerë themelojnë edhe Republikën e Iliridës, ku zgjidhet kryetari sa i parë pas referendumit të mbajtur, ku gati 100% e shqiptarëve të Maqedonisë janë shprehur pro formimit të kësaj republike. Pushteti i atëhershëm nuk ka planuar një gjë të tillë dhe Fejzullaj ka mbetur shumë i zhgënjur e i thyer, thon gjali i tij Bujar Fejzullaj. U mor iniciativ nga intelektualet shqiptar, por edhe nga deputetet e atëhershëm të PPD-s që të formohet një autonomi territorial politike me emrin Ilirida. Dhe këtu prindim u zgjodh si kryetar i Iliridës. Gjulias Fejzullaj u nda sot nga jeta në moshën 84 vjeçare. Posh bagazhit të pasur për çështjen kombëtare, kalon edhe 4 fëmijë, 3 djem dhe 1 vajzë.